për komunën e Tetovës, zonja Teuta Arifi, për komunën e Gostivarit, zotin Evzat Bejta, për komunën e Kërçovës, zoti Fatmir Dehari, në Strug, zoti Ramiz Merko, në Çair, zoti Visar Ganiu, në Dibër, doktor Hekuran Duka, në Saraj, zoti Blerim Bexheti, në Likov, Erkan Arifi, në Plasnic, Alija Oski, në Vrapqisht, Nebire Gjepi, në Bogovin, Besnik Emshiu, në Zhelin, Fatmiri Zairi, në Tearc, Nuhin Eziri, në Haraqin, Ridvan Ibrahimi, në Studeniçan, Ejupa Bazi, në Brvenic, Arkin Jahiji dhe në Qashk, Suat Shaqiri, si dhe për si bartës i listës për qytetin e Shkupit, zoti Ardian Muçi. Sigurisht se ditëve në vijim do të shpalosim edhe fushatën e Bashkimit Demokratik për Integrim, që në fakt është më tepër prezentim i një programi thelbësor i cili është përgatitur bashkë me grupet e interesit, me ekspertë shumë dhe do të targeton të gjitha fushat e interesit të njerëzve dhe besoj që ditëve në vijim kandidatët do e shpalosim para qytetarëve.